Vrasësi i Fatos Ferracaku është një i ri me trup mesatar dhe sportiv. Hetuesit kanë siguruar pamje nga një kamerë sigurie pranë vendit të gjarjes, por jo momentin kur autori ka shtën mbi viktimën në lagjën e Rus pranë markatës. Atentatori i ullur në pjesën e pasme të motorit është një i ri 180 cm i gjatë, me peshë normalit trupore. Në kok mbante një kaskë dhe pjesa e fytyrës së tij ende nuk është identifikuar. Nga hetimet e deritanishme rezulton se ekzekutimi i Fatos Ferracakut më 14 nëntor është kryer nga vrasës profesionist dhe të paguar. Kohët e fundit, viktima kishte biseduar me të afrëmit e ti se kishte rënë në gjurë me të autorit që vrau kushëririn Arjan Ferracaku, madi është folur se shumë shpejt a i do të bindë në kurth dhe haku do të merej. Duket se këto sekretet të Feracaku të vund në shënjestër të grupit kriminali interesuar për të izoluar dhe lodhur fisin që mund të hapë të probleme. Përhetuesit vrasjet e dy kusherinve kanë lidhje me njëra tjetërën dhe nëse do të t'identifikoj autori, do t'zbuloj dhe përësit si i tyra. Feracaku 20 vjeqaru i që dua kur kafe me kunatin e ti pranë markatës, ndërsa Arjan Feracaku u ekzekutua duke kaluruar më një shtator. Autorët në të dy rastet kanë djegur mjetet me të cilët kanë lëvizur gjatë atentateve.